A është djali mi ajo? Kush? Luta. Ja. Ama më kallzu drejtën. Drejtë me të kallzu. Drejtën kallzu. Vallaj, tash unë personalisht. Ja. S'muj me dalë hakit. Pse? Ja, më ka bo. Ky mu më ka gjetë kohë shumë vështira. Kohët më të ranat, më të vështirat, më ka gjetë Lutfi Istogi. Prandaj, kom një respekt veçantë. Veç ishalla ky më bo hallall. Ja, i ba Se unë s'muj me ja kthy kurrë. Po pse tu ka gjetë kohë më të vështira? Se kur konë ma i vogël, ti ja ki knaq shpirtin tim. Ani Zoti e knaq këto, po e kum thonë edhe shumë herë. Shumë e po bon edhe bajat. Ja, po ba cime. Unë vetë i kam tri plagë trup. Tani shumë me vllazni për me dinë gjithë edhe kolegët e tanë kjo. Ky më ka nej afër, sikur më pa pas vlla. Më ka gjetë me tanë, edhe s'muj me ja kthy hiç, mërzinë ma të madhen kur e kum pas, ky më ka gjetë mu. Mirë tha ma Luni, argat nuk paguan njajt. Qysh njajt? Nuk janë argat njajt. Si me prashit, si me kosit, nuk Nuk o njajt argat, s'janë boraz, Po, miro. Unë e kallzova Ani të rrit ne. Unë i kallzova të punët e mia, unë nuk hina te te Ja, ja, puna, as te kursa, as te drobni, as te Na ke shati. qeli udhën, na ke qeli udhën shpesh herë, na ko mas ti, na ke prin shumë vena.